Ai fshin gjunohet së mundja. Shiqo, është një hadith shumë interesant i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se secili prej neve, Allahu dhe Gjelal, ja ka bon venin në gjenet ku ka me pas. Ama qatë venin ku i ki në gjenet atë, dush me meritu ti, me bindjen tane, me punët e tua, me veprat e tua, me... Ama na ka dhe njëherë bindjen e kina që jena musliman, apitan. Ama vepra s'kina. Ama vepra s'kina bësh sa do të apitan. Edhe tërë Allahu dhe Gjelal, ja ka përcaktu këtina venin, edhe shka ban, ja qon një smundje. Për shka? Që të qajë smundja, a i ban sabër muslimonin. Ha? Edhe me qatë sabër në shka ban, shkon duke ungrit. Të ungrit, të këtirti të veni vetë, shka Allahu dhe Gjelal, ja ka përcaktu këtina. Ashtu që si cila smundje, ashtë e breqeshme për qatë njëra. Ispir, tahtë të sip. Ban sabër, Allahu dhe Gjelal ka me shpërdi. Sukur shka ka orë në për atë hadithin, kur një gru që ka vdek për shemën fëmija, e smundja ma e madhe shka është, për cilë e vladin për për mërzi e madhe. Pa, kjo është një mërzi e madhe shumë, pëta, nuk ka smundje, e për këtan. Po, në djenjë emocionale. Po, në djenjë emocionale, a mërvesh. E që taj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ban sabër, e Allah të shpërblen, a pa, për qatë sabër në shka e ban. E për atë të syje, të na shqiptarë të ekipa, ku për shkon? Kryesh nash, ha? Vesh në shkupi shka se kena qëna. Në Kosovë, në Shqipni, në nëllë qene, ku të shkoj shabëton, ku e të shku, në kryesh nash. Dhe me ke që e të shku, mi ashtë në është kryu në dali kujna. Pse se e rifit i ka vluhe, apëton, për i mërzije sa e kryja, e të shkone, ja të regon dhe një tregim, ja të regon dhe një ajat, ja dhe një hadithi, ja zbut zemrën, edhe i ashtë në është, kryjët i ashtë në është. Shumë fjallë e mirë. Pade, shumë fjallë e mirë, ashtë fjallë dhe thëtë e qëllume. E kanë edhe popuj tjera, pëjtan, për që më të bësh njaktë. Kër shkësh mi o dhonë për që më ngushtëm që tu, ne këva mje glava zdrava. E dhe ta e panë, s'ka qështë. Po, e dhe ta e kanë. Ose për që më të Turqit. Bashëna sa u lotës. E ki po. E ku më të zhu? Po, e për bashë i tojnë kryus. A dhe për Turqit e pas? Po, dhe Turqit e kanë. Po, këtan. Po, dhe na e kemi. A më rështë edhe kretë popull, popit musliman dhe thët e kanë këtë shprej. Ashtu që dhe thët, kër e ki smundjen, dhe thët, Allahu dhe Gjelal, po ka qefë që në përmjet qasaj smundjes, me të mush me sevapë, edhe me të fshin gjënohet. Dikujnë e fshin gjënohet, dikujnë e mush sevapët, se na edin, veç, valaj, ti ka fshin gjënohet, po ku edin ti mëre, ndështëta, Allah ja të dasht me mush me sevapët, e përton, nuk do me thonë që veç me të fshin gjënohet. Veç me të pastru, po. Po, ndështëta ashtë edhe, dhe thët, shpërblim, që Allahu dhe Gjelal shpërblim. E zakonisht, për shembull, musliman, ta përton, kur kanë dhe një smundje, ka dhimë të noja, ama nuk i delë për shemën zoni. Pse? Për ata që se e shpret shpërblim prej anës Allahu dhe Gjelal. Sabër, ma. Ama aji për shemën se sa të bon sabër ati, dhe thot, edhe mjek që ditë për shemën, që shpo mundet me bon sabër për që smundje. Sa e din se qëfar simptome ka smundje, për bon sabër e të sabër e ka shpërblimin e vetë. E për ata që dhe thot, njeri kur ka dhe një smundje, dhe të më mundu me bon sabër, apitan. E inshallah Allah dhe Gjelal ne për sabër. Edhe një adit të gjithë se edhe nëse ki dhim të vogull sa thera, fshinë gjënat. E shisho, dhe thot, hadith ka është kështo. Më falë që ka dhe njëherë që qeri në hi paft më nartë, e masa njëra për do të me pi pakullë. Zbonë të mirë, zë. Dhe thot, kaderi, njësë të malë, sa një kodër. E masa një to orën to këtë zoglu, të zoglu, ama zoglimi i kaderit, që është bëndë, në përmjet sadakajës. Kur ti do të tjep sadaka, a e shkon të zoglu, a për këtan. Përshka, se sadakaja e zbut edhe hidrimin e Zotit. A din, Zotit ka njerë hidrohet me dani kanë, që i ka bënda një vej për të keqë, ama ki e rifi ka dhënda një sadaka, ka bënda një mirësi, edhe që atë hidrimin e Zotit shkon duke zbut. E jo për shembull smundin ose për shembull kaderin. Edhe ka dënëri i vjen sigur mi hindani në therr. Ai ke bëu çdo therr që ai kena na për gazibau plata, po thon. E ka dënëri therr kur të hin në kom, dhëm pak. Po dhëm, ama ka pas shumë dhim. Po e ka përcen me një therr, po thon. E çaj dhimt? Po, e çaj dhimt, do thot as shpërblim.
Ta fshin një gjuna të vogël. Po ta fshin një gjuna, jo të vogël, a kupton? Po dalë gjuna të madhe, po sa ja nisë e madhe, po nëse ta kohën tonë, do thotë ti e zvoglu, a kupton? Mos më dalë shumë dalë e madhe, a kupton? Edhe ka për shembull shumë dua të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shka ka bon dua që ka thonë o Zot, mos më shlo për shembull dalë dhimbte, a kupton? Që mos ani më harru, shka sukur shka thonë tëna, apo vogël. Ha? Për shembull, ti je shtosh mirë rahat këtë, për më njëherë banë sudar, edhe, sukur për shembull, këti e rifit që ka i shkoj këtë familja. A e patëm natë që si një rast, aja është një sprovë e mollë, shumë, këtë ato mirësi që ka i ki, për më njëherë të shkojnë. Po, ka të njëherë për shembull, të shkojnë do sësene, për shkojnë kapa, ka din, është një knaqme pak ma shumë, a ma ku shkojnë këtë për më njëherë, është shumë e mollë, apëtan. E për shemb për këtë gjona ka bon do për nga me sallallahu alaihi wasallam që mos më ardhën këto sprova për më njëherë, ha? Se edhe pejgamberi ti ka ndarë sprova, po i ka dekë një fëmi, po mos e një fëmi, mos e një na a koni smuti o që shto apë ta. Jo, ndoshta me thonë, nëse fshinë gjunoj me një thermet të therës, si pas hadithit, imagino sa gjunoj e munur mu fshinë me dhimtët mdoj e tjere, kanceri, kokë dhimta, edhe probleme psiqike për shembull. Janë një metet mëoja, shka Allahu lutje. Duhet më kon një farmonie se tek fund ndoshta edhe zban me thon, po duhet më koni knaç ti smuri, se po pastrohesh, po fshinjesh. Po, çere kur e don Allahu lutje lal robën e vet, në fund të jetës ia çon një smundje për shka për me pastruar dhe me mortë e vetja i pastër. Po, e kena këtë pitje për pas. E çta hiç e ka. Do të thon si epilogi i kësaj pitje, do të thon ai fshin gjinohet smundja, po, do të fshin normal, fshin. Apo ton. Alhamdulillah.